Brazia dhe poetin Sadik Bejko për të folur për këtë humbje të madhe të ditës së sot me humbjen e Ismail Kaderes, shkrimtarit më të madh të kohërave. Zoti Bejko, përshëndetje. Përshëndetje, përshëndetje. Çfarë ka humbur Shqipëria sot? Mendoj se në këtë shekull që kemi hyrë, por dhe në shekullin që shkoj, Dekje Kaderese shumbja me ma. Nuk është kemi humur një shkrimtar të madh, një figurë botërore të letrave dhe një figurë të mendimit. A ishte quajtur një nga mendjet më të rëndësishme evropiane. Kemi humur, një dhe si shqiptar njëri unë tonë më të madh, kemi humbur ne shkrimtare, komuniteti shkrimtarve, shkrimtarin e tyre më të shqua, personalisht kam humbur një mik të madh, dhe që më ka lidhur me të një dashuri edhe një miqësi, mund të thuash, gjysmë shekullor. Është për mua një nga lajme më të pikëlluara, por humbja e tij i shkon kombit shqiptar dhe mendoj që humbja të tilla të kthehen në mirësi, të kthehen në mençuri, të kthehen në mendime që mund të sjellin mbarësi këtij populli, këtij vendi, të cilin Ismail Kadereve nga të gjithë njerëzit e në gjithë kohrat e bërit e lavdishëm e të shuar. Unë ju faleminderit që më morët për këtë dhe jam vërtet i emocionuar. Është kënaqësi që komunikojmë bashkë, zoti Bejko, po më lejoni t'ju pyes, cila ka qenë biseda e fundit që keni patur me të dhe çfarë ju ka thënë? Bëjmë një bisedë nga ana njerëzore tani për te i shkrimtarit më. Bitet e fundit, pranë tij ka qëndruar në mënyrë të veçantë Bujar Hodri. Ai është njeriu që e ka shoqëruar pothuajse çdo ditë Ismail Kaderen. Ndër këta që kanë qenë pranë ka qenë dhe Qirqis Loloqi, kam qenë edhe unë dhe disa njerëz të tjerë, sigurisht vinim në familjen e tij, dilim mbasdite, para dite, rreth 2 orë tek një lulishte e kafe në Tiranë, Juvenilia. Dhe para 5-6 ditësh kam qenë atje, bashkë me Qirqis Loloqin. Folëm, sigurisht, Kadareja vitet e fundit, vindet duke u dobësuar fizikisht.